14 shtatorë do të shënoj hapjen e të gjithë institucioneve arsimore parauniversitare në vendin tonë. Krahas nxënësve që do të rikthehen në bankat e shkollës, edhe voglushët do të fillojnë të frekuentojnë kopshtet. 7 marsi është një nga kopshtet më të frekuentuar në qytetin bregdetar. Për Adrianet, drejtuesja Seri Shahini tregon se aktualisht po kryhet dezinfektimi I ambjenteve. Në këto momente jemi duke bërë dezinfektimin, pastrimin general të çdo grupi për të pritur fëmijët të cilët ne do të fillojmë me 14 shtator. Zonja Shahini thot se për të regjistruar pranë kopshtit duhet të paraqiten disa dokumente, ku më rëndësishmi është vërtetimi I vaksinimit. Për momentin jemi duke vazhduar me regjistrimet e fëmijëve të cilët duhet të dorëzojnë disa dokumentacione paraprakisht. Dokumenti që duhet, që dhe është më I rëndësishëm për çdo fëmijë, duhet vërtetimi I vaksinimit, që është shumë e rëndësishme. Duhet një certifikat me foto, duhet edhe një vërtetim banor lagje. Cilat janë lagjet që përfshihen? Lagjet që përfshihen në këtë kopësht është lagja nr. 4 dhe nëse ne do të kemi vende të lira, mund të regjistrojmë dhe nga lagjet e tjera. Drejtuesja e kopshtit 7 marsi shpjegon disa nga rregullat që do të vijojnë të zbatohen gjatë këtij viti, duke nëmbizuar se deri tani nuk ka një udhëzim sipas të cilit fëmijët do duhet të mbajnë maska. Prindi nuk lejohet të hyjë në ambientet e kopshtit, duhet ta dorëzojë fëmin tek dera. Fëmia matet temperatura dhe dezinfektohen duart. Dhe vazhdojnë në për ambjentet e grupit gjatë gjithë ditës. Në momentin që bëjmë përcjelljen e fëmijëve, shkojmë prapë, mbasim temperaturën, dezinfektojmë duart dhe largohet fëmia. Prindi nuk lejohet të hyjë brenda dhe ashtu do vazhdojë gjatë gjithë kohës. Ne kemi në rregulloren tonë të brendshme, nëse një fëmijë ka temperaturë, lajmërohet direkt prindi që të vijë ta marrë. Deri tani nuk na është dhënë një udhëzim që duhet të ketë maska. Maska do kenë vetëm punojësit ndihmës, kuzhinierja, ndihmës kuzhinierja dhe sanitarët. 6 është numri I grupeve ku secili prej tyre do të ketë 20 deri 25 fëmijë.